Vla pi feje, pi gjaki, pi kombi, e shikon me një qeret keqe, ti thu se kjo qafir. Edhe e shikon qështu urejtur, dhe ashtu e shikon shtrembur, ti thu se ja ka pra babën dhe ja ka pra familje. A musliman është? Edhe ki qitri është musliman. A kur është në piqe me do tjerë, që ishë ndodhë shpesher me disa musliman, ka një doslar prej fejës qeter, mundohet miritën lepe peqe. Miritën, dhe më thëmë, në atë mënirën sa më të butë dhe sa më të mirë, për çka? Për një interes dunjani. Për çka? Për një saltanat kësaj dunjani. Ose pse e ka shef dhe pse e ka drejtore dhe pse është udhëheqës sektori ministri, i bushqesh, e përshëndet, në atë përshëndet,